Është një set i ri dokumentash po prap të pak klasifikuara. Tregtare. Përtej transaksionit të raketave për cilin folëm dje. Bëhet fjalë për një kontratë që ka si objekt shitjen në Jemen. Po përsëris, në Jemen. Të 20.000 predhave të mortajave 120 mm. Si dhe të 4 milion fishekve. Periudha kohore të cilës i referohen dokumentat është fundi i 2009-s, fundi i 2010-s dhe fillimi i 2011-s. Periudha e referuar edhe në informacionet e partnerëve, por një herësh, edhe në periudha e nisjes së konfliktit civil në Jemen. Periudha edhe e transakcionit të raketave Zolje, si pas dokumentave, rezulton se ka patur një vonesë një vjeçare në përmbushjen e kontratës. Në vjetor të 2010-s, Meiko ka insistuar në zbatimin e kontratës me Moonstorm dhe ka kërkuar për herë të dytë shtyrjen e afatit licencës eksportit në 3 muajt, për 3 muajt e parë të vitit 2011 në favor të kompanisë Moonstorm. Transaksioni është kryer duke përdorur malin e zi si vend tranzit dhe portin e Tivarit në janar të 2011-s për transportin përfundimtar të kësaj sasie armatimi. Nisur nga sa më sipër, dua të pyes dhe pres përgjigje nga ministri i mbrojtjes personalisht, Arben Imami, përse gjithnjë në 90% të kontratave të mëdha e të rëndësishme partnerët e tu janë shtetasit sërb. Përse në rastin e kompanisë Moonstorm, për pronari real të saj, nuk është konsultuar lista e zezë e organizatës kombëve të bashkuara. Përse në të njëjtin rast, nuk janë konsultuar partnerët tanë dhe posaçërisht shërbimet e tyre. Përse shërbimi informativ ushtarak nuk e ka hetuar këtë transakcion tregtar kaq problematik për Shqipërinë. Përse Agjencia Kontare e Eksporteve Ushtarake ka dhënë licenca për këtë kompani, ka shtyrë afatin e tyre me këmbëngulje, pa verifikuar pronësinë e kësaj kompanie dhe pa hetuar të vërtetën që ajo fsheh. Njolla që ka marrë Shqipëria nga ky partneritet, Imami sërb, është shumë e madhe dhe shumë e zezë. Përgjegjësia është shumë e rëndë, politikisht dhe penalisht. Politikisht, ministri Imami sot duhet të dorëhiqet. Administrativisht, drejtori i Agjencisë Kontare të Eksporteve dhe ish drejtori i SHIU-t duhet të shkarkohen e të nxirren jashtë shërbimeve ushtarake dhe civile të Ministrisë së Mbrojtjes. Penalisht, të gjithë duhet vijnë nën hetim, me njëherë, tani, sa nuk është vonë. Faleminderit.